Komunën e Gostivarit dhe jo vetëm, për vite me radhë e karakterizon ulje e natalitetit për 10 lindje më pak nga viti në vit, por si vjet dallimi është të shqetësues. Nëse gjatë vitit 2020 kanë lindur 583 foshnja, vitin 2021 Gostivari e mbyll me 530 lindje apo 53 më pak se vitin para prak. Bebe të vitit të ri nuk pati, por foshnja e parë erdhi në jetë më 2 janar. Është i gjinis mashkullore dhe vjen nga Kërçova. Kështu njofton udhëheci repartit të ginekologjisë në spitalin e Gostivarit, doktor Agim Jakupi, i cili thekson se gjatë ditëve të para të vitit të ri, kanë lindur 6 foshnja. Tash vitin që e lam pas, 2021-shin, ne përfundum me 530 lindje, që në krahasim me vitin 2020, kur kemi pasur 583 lindje, dikundi për shembull për 53 lindje më pak. Ajo është një trend që zgjatë një kohë më gjatë, neve kemi diskutuar edhe më herët këtë problematikë, se nga viti në vit numri i lindjeve shkon duke u zvogluar. Momentin nga viti i ri, do më thonë, bi datës 1-shin, deri më datë sot, me kemi dikund 6 lindje, që do thotë se lindja e parë, pas vitit të ri, është bë më datë 2-shin e 1-shin, ora 1:20 minuta. Mi i gjallë në kohë, i vlerësuar me Afgar Shkor të Mirë, i cili është nga Kërçova, është mashkull. Do thonë, lindja e parë e fillojmë me mashkull, dhe pacienti është dërguar urgjentisht nga Kërçova, ajo është lindja e parë që daton për këtë vit. Karakteristike gjatë këtij viti është refuzimi i nënave për të bërë lindje normale dhe për rrjedhoi rreth 55% ka arritur numri i lindjeve me operacion. Ndër shkaqet permanente që e kanë ndjekur natalitetin në rënje, janë numruar krize ekonomike dhe migracioni në rritje, por vitin që e lam pas, thot Jakupi, një goditje të rëndë ka shkaktuar edhe pandemia. Kjo për shkak se nënat kanë nguruar të kalojnë në përshtatzani gjatë një periudhe pandemike, ku asgjë nuk mund të parashikohet, por edhe për arsye se shtatzënat bëjnë pjesë në grupin e personave në rrezik. Edhe pse situata me COVID-19 në Gostivar vazhdon të jetë e qetë, Jakupi thot se masat për mbrojtje nga COVID-19 po vijojnë pa asnjë përjashtim. Pacienteve fillimisht u bëhet COVID testi dhe më pas hospitalizohen apo trajtohen konform nevojave të tyre shëndetësore. Ndonëse frika nga pandemia vijon të jetë prezente te shtatzënat, shumë i vogël mbetet interesimi i prindërve të rinj për ta vizituar shkollën e prindërimit që funksionon në kuadër të repartit të ginekologjisë në spitalin e Gostivarit. Në këtë shkollë, për punën me prindërit e rinj, kujdeset një grup ekspertësh dhe kuadër profesional i përbërë nga mjek specialist, të cilët kanë aftësi dhe përgatitje para prake, të përgjigjen çështjeve të rëndësishme që kanë të bëjnë me prindërimin, por edhe të gjitha shqetësimeve që shfaqin shtatzënat, përfshirë këtu edhe rreziku nga epidemia e shkaktuar nga COVID-19.